numrojnë, mu dhe ty na numrojnë me kërrib. Nisa Aldo me Gerta. Hajde. Aldo tha, ato i kanë fishek të fundit, thashë ti s'ke pistoletë. Na i numrojnë, moj, na i numrojnë. Hajde, hajde. Jo se më hedh dur të fyt Lori. Pa ja, më ja. Ç'pun ka Lori? Mi nxjerr syt Lori. Fap. Ja, më jas. Ua, ka stile do vi budallaqe. Hajde, hajde. Të më marrë direkt se që unë këta se ja përdorin, pastaj ja pa ja dhe ja më. Ja, se është dhe është ula atje. Po më Jozi, me syze po, serioz, po. Shi, shiko. Ka e gjosë në një. Kokra e deficiencës. Ti vdes fare që rrin vetëm, mirë nuk i afrohesh kuq e gjatë, se shko Danja kuq. Atë vdes. Ua, jo, se kam atë gjë. Ja, se Thjesht ke janë atë ca gjë. muhabete që ne herë mblodhin shumë. Se ke atë gjën harres. Sot është një nga ato ditët. Ke parasysh Ka vallaj po flisni mirë, lezat nga s'mund tani që është si shprehje, sot është një nga ato ditët. Jam Kemi edhe thonë që je goca më e mirë Ja, Dielli i shtëpisë. për atë zë. Jam edhe në merak për punën. Edhe dua Për të cilën punë? Do dalim si balerina bullgare kur të në Jozi. Punë të shtëpisë? Mrapa në kori. Të dhe marrë një Nëse klip. de, ne të e bok shumë. De. Me shishe. Me shishe. Për të shprehje, Ej, si ta dia. Lera, mirë. ti do të marrë një klip. E digjuam, erdhëm. Direkt. Të ka bëjme? Me nderë qofsh. Jo, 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 Me sekonda. O, Ti vetëm Dani. Ej, a beson se jam i vetmi? Pyesësh për datat se Mirë, rrezik za jam se tam dy javë, një muj para. Zemra, a beson se jam i vetmi njeri që mund ta kuptoj pozicionin tënd? Pozicionin tim. Jo, jam dhe unë këtu Ja, se. Ja, si je. Vallaj po. Ja, si je. E di për ca gjëra e di. Nështë je bo, nështë je bo. Ja, jo, jam bërë Që tani kelli, vonë për se kam marrë shembull, vesh ca 13. gjëra. Por, Jam bërë tani vonë se kam marrë vesh ca gjëra. Kuptuar ca gjëra. kjo është. Po, e se se Keni dhe një Sa zë. vjetë kërkon shpinën, thanë. Unë jam natyrë empatike. Unë E këtë di, kam, ja, o zemra. vlla, unë s'dal dot nga vetja. Unë keq. I kam gjarë babait, bardhoku. Për si doli mbrëm bardhoku si tas, koka si, Zemra mu. koka si tullumbat. Shumë i mirë. Ta rujt Zoti, ta rujt. Faleminderit. A, mu Aldo, qa po thua, man? A tani t'u hapën syt? Me Si Gertën? u hapën, se Po ata mbrëm. duhet me bëni debat me dikë ta kuptosh si funksionon truri. Danja, unë ja të Qa kërkoja e trevori falje më shpirt. për atë fjalin vajzë e ulët, se nuk më pëlqen as në Faleminderit, se ti e di që Jo, s'jam. Edhe mbrëm e thash, ma ke thënë, po nuk besoj që Më, ke më fal, seriozisht. nuk më pëlqen ta shkoj as veten të përdor sa lloj fjalie drejt vajzës tjetër. Rregull, të kam fal. Në qoftë se lodheni ndonjëherë dhe doni një.